Erdut në Funday! Pritëm duke të kërë fëstani ka gjepa. Oh, po! Alda e ka qarë. Ok, tani po, se vdesëm për fëstani që ka gjepa. Një sekundë. Filluam, tani jemi në regull. Mirë se erdut në Funday edhe për ditën e sotme është dita e dytë e vitit të ri, tani më 2019. Dhe u shpresoj shumë që t'jeni futur me të djathtë në 2019-ën. E ti keni patur të bukura këto ditë edhe kështu t'ju shkojnë gjithë ditët. E di që tani është ajo pjesa ku thoni do filloj dietën direkt, se mund ta keni tepruar me ushqimet për gjatë 31 dhe datës 1 janar, po gjithsesi gjëra që ndodhin janë këto, ndodhin pothuajse çdo vit kur bëhet shkëmbimi viteve, kështu që mos u shqetësoni shumë. Për këtë arsye dhe për shumë të tjera ne kemi vendosur që puntatën e ditës së sotme ta kemi me vërtet speciale, të bërë me shumë dashuri nga njerëz që uni dua fort. Duke nisur nga një ndër njerëz që dua më shumë, këtu në televizion, unë e kam nisur me të, në fakt, kemi kaluar 1001 aventura së bashku dhe nëse ka një njeri që për mua është alfa për të veshur, për të kuruar imazhin një personi, ai është vetëm Niko Komani. Dhe e dua jo vetëm për atë që bën dhe për rrisin dhe revolucionin që kryon, po e dua edhe për atë që është në thelb. Kështu që Nikon do ta kemi pak më vonë për të folur për të, për 2018-ën e tij, për projektet që ai ka, për trendet në përgjithësi dhe për shumë personazhe që ai punon me ta, i ka miq apo nuk i ka fare miq, apo ku dëgjon se çfarë tjetër do t'i komentojmë pak më vonë. Por jo vetëm kaq, kjo do të jetë në pjesën e parë. Në pjesën e dytë, po më duket vetja si Blendi, në pjesën e parë, në pjesën e dytë kemi një insert. Në pjesën e dytë do të kemi dy gazetarë të inlife.al ku ju duhet të qëndroni dhe të na bëni follow dhe të shihni se çfarë ne shkruajmë dhe postojmë. Është Armendi dhe Megi, ku së bashku do të bëjmë rezumen e personazheve të famshëm se çfarë ka ndodhur me ta për gjatë vitit. Domethënë kemi në një sferë letra me emrat e personazheve, duke zgjidhur emrin një personazhi, ne do të zbulojmë çështjet apo ngjarjet më kryesore që i ka ndodhur këtij personazhi për gjatë 2018-s, që ju mund t'i keni lexuar edhe në inlife.al. E ndërkohë, ju e dini tani më detyrën tuaj, duhet patjetër të na ndiqni në të gjitha rrjetet tona sociale, në Facebook, në Instagram, në Twitter, në kanalin tonë YouTube dhe në websajtin intofo.al. Gigabitnet, megjithëse jo sot jam në ngjyrën e Vodafone, siç edhe mund ta shihni dhe më kujtuar kështu edhe si pa menduar, që Gigabitnet është një tjetër provë dhe dëshmi e fortë që ardhmja është shumë emocionuese. Nëpërmjet Gigabitnet, revolucionit të ri të Vodafone Albania, ju mund të luani lojra elektronike në një kohë shumë të shpejt, me një shpejtësi të frikshme dhe me një adrenalin të papar. Mjafton madje për ta testuar këtë që them unë, mjafton të shkoni në Vodafone në Teg dhe të luani me miqtë tuaj një lojë, të bëni ndonjë garë me makina, për shembull, do ishte interesante. Ju që nuk doni gjëra të tilla me kaq frenetike dhe me kaq adrenalin apo ku dëgjon se çfarë tjetër, rrini në shtëpi, por shefi tuaj shkarkoni një film me Gigabitnet dhe mund të ndiqni dhe mund të shihni filmin tuaj të preferuar apo filmat tuaj të preferuar. Si duke marr parasysh që Gigabitnet t'i jep mundësi të ta shkarkosh atë filmin për 2 sekonda, është mëse normale që nuk do shihni vetëm një, por më shumë se një film. Tani, unë them të fillojmë. Do shohim këngën e parë dhe kemi gjëra të bukura për ju sot. Unë jam me njeri unë tim të preferuar ever, që ditën e parë që ne kemi filluar këtu. Dhe dërëm sot, ja kush njeri u imi preferuar. Unë e shpreja në gjithë gjënë të kë puntata festive për Fatmën, se është gjitha e vërtet, që ka shënë prezentuesja e parë që kam nisur punë si tektor imazhi dhe duhet mendoja që duhet shpik një imazh të rita ndryshe dhe ishte Fatma. Dhe në të vërtet e them me shumë dashuri që jemi rritur në këtë punë bashkë. Po kemi kaluar dhe shumë bukur. Shumë bukur, kemi kaluar situata që duheshin kaluar, kemi kaluar situata funny, kemi qarë, kemi qeshur. Ka kaluar bukur. Zemre, mban mend kum ke vesh 3 kilo pari. Mbaj mend. Më dënoj. Ka qenë një spicë se Fatma më tha, nuk më pëlqen leopardi, nuk më pëlqen streçë, dhe ishte gjithë java me leopard dhe streçë, everything. Pra unë doja ta bëja që
do vesh ashtu që them unë, se sa që në showbiz dhe në këtë vend mund të veshim dhe gjëra që ne nuk kemi qef apo që nuk ka hapësirë për gjërat e tjera. Dhe ashtu është mësuar dhe Fatma është nga personazhet që I lë 50 veshje dhe I vesh të 50-ta pas edhe një pikë problem. Pse më kujtua tani, unë kam veshur dhe një kostum hashash. Një fund të shkurtër dhe një krop top, e mban mend dhe kërceja dhe si për divanit me atë kostumin. Do zoti pa sa funduri që kemi bër. Po ai ka qenë shumë I bukur, që një fund I vogël I shkurtër. Verev, po më. Po, asi e mbaj mend. Kemi pasur goxha. Atëherë vini me tematika, me gjëra, vije me bicikletë, me po. U rritëm. U rritëm e vërtet. Ne pa tani nuk kërcej më si për divanit, se jam bërë kështu si serioz, si ku të qëm. Off kamera, s'dini vetë ç'a ndodh. Okej, mirë se të gjeta një. Mirë se erdhe. Ti që kishe munguar këtu. Shumë ko, s'ka marrë të këtë studio e fare, I like it. A futëm e djathë në shpirt. Gjithmonë futëm e djathë në kurinë ditë për ditë. Dhe gjo, ne kemi bërë një intervistu që kemi patur Hermesin në studio. Yes, kemi patur për linjën ti me Morfin, për Hermesin, kemi komentuar këngën magjike 2015 bashkë, kemi bërë, kemi komentuar goxha gjëra, yes. Kemi folur, gëzha. Qa nostalgia, ma të tani është dhe ke fillimi vitit dhe jemi që gati për të qarë me këto historit. Si jeti? E para njërë më duke si kur s'ke ngrën fare, se një sojet dobet. Po, nuk e nga gjerin në detit. Gjithë si unë e ka marrë parë së shatë të këshillën tone që duhet shëndoshtëm së fëbën, se nuk ka më ekstra smolë. Se nuk ka më ekstra smolë, me dhe kemi arritur në fazën tek fëmijë të apesh patëmë. Pa kjo e jaldës është shyllë. Është shyllë, a I më përqenë shumë dhe është totalisht festiv për këto ditë. Yes. Tani, si ke qenë? Mirë, bukur. Kam përshtymi një lodër këto për... Po, sepse tani për fund vit bëra dhe një bashkëpunim... Nuk duha të... Një bashkëpunim të ri edhe artisti edhe gjithja ishe e re për mua dhe... Me zi po pres ta tregoj dhe do t'a japë ekskluzivitet për In Life-in. Okej, unë me zi e pres. Si është kur bën bashkëpunime, sepse ti je besnik me ato që punon, edhe e keni krijuar atë gjune për bashkët, edhe është e shtruar situata. Kur takon për herë të parë në çështje pune, po them në set, në xhiri me një personazh, është e vështirë? Fatmirësisht, me çdo personazh shqiptar, më ka rastisur diku të punoj si për kopertinë, si për editorial, si të përplasë në një panel të jemi të dy tëftuar dhe e kam pak më të leta të hi-bye në fillim ajo gjeja që të gjithë janë qik jo komod kur njëhen. Por, po, është jam deri diku disi që ditë që me ndjenjat se si do shkoj gjeja në fillim. Por jam, është në të vërtet që punoj, jam shumë I lidhu me bashkëpunëtorët e mi dhe nuk I zëvëndësoj me bashkëpunëtorët e mi. Mundohem të fus në gjithë listën time, në listën e gocave që unë punoj, se punoj më shumë në goca më përqenë se janë... Kërdojnë edhe, kur fus dikë të re në listën e gocave, kënaqem shumë se thuaj se të gjitha vajzat që kam në listë janë të bukura dhe të talentuara. Po bëjnë gjelose gocat e tjera për të fut një gocë të tjetër? Ka rastisur, ka rastisur, nuk duhet të gënjen, ka rastisur dhe ka rastisur të kem dhe unë përplasje. Më për të... Po, por... Besoj se me kohën dhe me karakterin ti të regojnë që se cilja ka vëndin e vetë në zemrën time dhe në profesionin se sa besnik ja mund të karakterin, për sa do t'i shëndrojnë 100%. I shëndrojnë 100% zdo imajji që mund marrë përsi. Se unë për shumull kam një gjumë, asë nga që të duha t'u fort, me këdo që punon ti, unë fillet dhe I shof me këshu, me një energji më të mirë, si kur më pëlqenë. Base, falim dirit, në të vërtet, për Zotin. Por në base se unë puna me pak njerës, në base ato pak njerës që unë punoj disa herë të rastisës I shofesh dhe jashtë vetës, edhe në base të duken një qikë më ndryshe. Po në base të kjo që jam pak njerës, imagino të filloja të punoja me masën dhe jam I sigur që nuk do përqeje gjithka. Edhe nuk do identifikoj, se përshumë një gjë dalohet që... Më ndojem të punoj shumë pak gjatë viti, do me thëmë me videoklipe, me projekte, vetëm me këto njerëzit dhe jo me njerëzit do vinë të bëjnë vetëm një projekte. Këmua se nuk du asë të konsumojnë, për duha gjatë viti të mbledh pun të bukura që në CV mos rriti për zjedhë, se nuk duha të fus gjithka, por të fus të gjitha, pra të janë të për zjedhura gjatë vitit. Nuk është nga I gjë e zgjuar, sepse unë nuk bëj shumë lek me këtë gjënë, por ndërtoj, e kam pasur gjithmonë të ndërtoj një CV të pasër. Dhe kjo të më qoj diku, do me thënë, kudo që të shkoj të më qoj diku të ndihem krenar. Se më kujtua diçka, në atë guximin e madh që keni patur ti dhe Era Rusi në një photoshooting, unë di që ti e ke parë Era Rusi nuk do. Jo.
E tha të vet atje te festa. Ishte një fotosesion i bukur, goxha. Ishte nuk e ishte zbuluar, goxha exposed. Por, do me thonë, kisha diçka sipër të veshur. Dhe më duket dhe unë dera kemi hedhë disa backstage që janë të prera fotot, jo totalisht, sepse pasaj do i arrinë 5 milion klikime dhe like. Lajme vu gjithandej, por ka qenë diçka që e bëra me qef, e raguxoj, por në momentin e fundit kur do të shtypte share në Instagram, më tha që nuk mund ta bëjmë. Se ishte diçka jashtë karakterit saj dhe e kuptoj. Por minimumi u pata fatin ta kem se si foto unë e përdor brenda CV-s dhe e kam era rusin në CV-n time exposed, po. Që përket vetëm aty dhe te klientët që e shohin të më marrin në punë. Është vërtet. O Niko, po si është më shpirtërovësh kaq shumë vajza me intimo të zhveshura, duke u veshur? Rastis për shkakun që punoj me goxha artiste që nuk e se kanë luajë një rol trupërie apo bëjnë të turpshme. Në të vërtetë, kur arrin momenti që disa prej tyre, kur arrin momenti e zhveshjes, o kthehem, kthe kurrizin, ose mund të largohem nga dhoma derisa të ketë veshur outfitin dhe të filloj t'ja rregulloj. Nuk është gjithmonë që i shoh të gjitha, për shembull, nuk të them emra, se do thonë të tjerë, po pse s'po futet tek ajo lista, por jo, nuk i shoh të gjitha me të brendshmen. Nuk rastis. Do të thotë, brendshmen rastis të shoh edhe një vajza që punoi për editoriale mode me Rupa Bajnë, mendoj se të gjitha këto që nuk i shof me të brëndshme, i shof në foto, në plazh, që këshumë, e njëta gjë. Same, si isha jo ato, se për shumë unë, unë të them fare këthe kurrizin. Disa herë, mëndja dhe ku e gjyshë të tokën, zemra dhe gjë, të veshim këta po këtë, tani më thuaj. Pash, pjesa më fani. Në dhe mendoj që në një bashkëpunim duhet të ndjenë njërëzit shumë komod, dhe nuk duhet ekzistoj fare kompleksi nga të dyja palët, si me një stilist apo stilista, si një nga artisti apo artistja. Është shumë e drejtë. Tani, ti e ke bërë këtë rezumen e 2018-us? Je bërë ti kështu emotiv në këtë ndërrimin e viteve? Mua se që më ka kap një gjë? Jo, në base kam qenë i zënë gjatë 2018-us dhe anë 2019, sot është data 2 dhe nuk e dija, nuk jam ullur akoma të mendoj në të vërtet. Më vërtet lumë si ti? Qa ka ndodhur? Por kanë qenë punë që unë edhe tani t'i mbjoll sytë të mendoj 2-3 punë, busqesh, pa jam i lumtur për atë që kam bërë. Këtë vit e limitova veten edhe një qikë më shumë duke qenë se isha tek dancing edhe më hëngri goxha kohë dhe doja të fokusohesha këtë vit edhe më shumë për i të reguar njerëzve që në të vërtet vleja dhe ja kishin fut kohë edicionin e kaluar. Dhe po njerëzit e kuptuan edhe tani, këtë vit e kuptuan. Këtë vit u kuptua totalisht, ishe në sy hapur gjëja. E po dancing ka qenë një eksperiencë e paparë. Dhe më thonë, nëse ka një qka që mbajt, mund t'jeni ti dhe Adela, kimia që paftët? Gjë që u bezdisën shumë aty, por nëse edhe ka kaluar thua e se për pak kalon një vit, gjithë dancing e bëra për të, kësa radhe për të kaluar mirë, për njohur më mirë Adelen, se e kisha një simpati të njëri për tjetën, dhe më thonë, dhe aqë. Por për të reguar më shumë njerëzve që ja kishin futur kotë fare. Nuk jam blenë shëndetje dhe këto jam blenë thjashtë përkushtimi që ti bënë dhe unë isha i përkushtuar këtë edicion. Mos e them që te kjo edicion i ka dhe më herët se te edicion i kaluar. Me vërte, matematikisht shukë ndodhë? Matematikisht, po, kam dalë një ose dy javë më para, sepse Viktor Gjysti ishte një qikë më i fuqishëm se mua dhe me nduan të qenë në finale. Oh my god! Ne i kemi komentuar shpesherë, po mua më ndodhë diçka që për shumë unë tani mund të them ty shumë performantat të tua në Dance With Me. Dhe me gjithë respektin që kam për gjithë... Dance With The Stars, asë njerë në Dance With Me, jo, tek vera. Po zemre, pëse nuk e vajtur të Dance With Me ati? Më kam ftuar asë njëherë. Tani që e njësa karjerën e kërcimit, pra Alketa dhe Vera mund të më ftoj. Të jem aty në juri dhe të kritikoj çiftet e tjera. Me ato kërcime që ka bërë në Dancing with the Stars. Unë mbaj mend dhe madje më pëlqen njëra që Adela ka qenë me një look komplet roz. Po, ka qenë balada që unë kam qarë aty. Ka qenë foxtroti. E kam ndjerë shumë, madje u tha aty që unë këndoja, ndërkohë unë lëvizja çaja. Meka aty, madje për pak u rrëzova, më morën dhe këmbët në... U kriua një atmosferë, u kriua një ide nga një përjetim personal i familjes time dhe gjithë javës i të unë do të qaja aty në skenë se edhe kënga me emocionon natyrë shumë si këngë dhe po mundohesha të përmbasha për një lëvizja Adela që më kujtoj gjithë gjënë dhe nuk të përmbajta do të edhe në juri kur ato jemi
pikët, unë qaj, ose e qaj, ishte diçka tepër personale dhe deep, realisht e thellë për mua. Dhe ky edicion ka marrë mësimet papara nga dancing, nga Adela më mirë, se ka investuar totalisht tek mua dhe mirë njohës për gjithmonë dhe ajo e di. Dhe do vi për shumë pak. Me vërte? O, se kjo marrëdhënia juaj në distancë, se si u bë kështu. Duhet të sqarohet. Zemra, një pyetje shqiptare, lek bëre nga dancing? Po, e vetmja gjë e mirë që njerëzit nuk duhet ankohen nga ai produksion dhe nuk e di pse ankohen, apo jam unë me fat, apo dina do si jam unë edhe jam kujdesur, nuk e di. Pastaj është ajo gjëja që me lekët personalisht nuk kam patur as edhe një problem, as edhe një ankesë, domethënë totalisht korrekt. Kan dalë lajme pafund. Po, është vërtet. Nuk e di pse nuk se ndodhin me njerëz të tjerë. Personalisht me miqtë e mi që kam bërë si tek edicion, si tek tjetër, kemi qenë gjithmonë okay me pagesat. E gjithçka. Dhe më pëlqen që në fund të ditës vlerësohet lodhja që ti krijon apo gjithë koha e humbur, impenjimi. Për këtë gjë i vlerësohet dhe në të vërtetë unë s'ka pas asë edhe njërë probleme me produksionin, se sa me komentet e juris. Okej, kjo është vërtet shumë. Edhe unë kam pasë probleme me komentet e juris. Ne do vazhdojmë t'i vikëtu. Propozojmë madje vitin tjetër, ta merrni. Ti kaloj dhe kjo hallet e mia. Jo, ju lutem. Qyqja. Do vi do bëj tifo vetëm për fat. Ne do shkëputemi, do kthehemi pas pak me muhabetin të tjera. Më tha diçka. Se unë kam fiksim i ruaj, thashe theme shumë të nxehta. Më tha diçka që bëri mirë që ma tha off camera. Ti e imaginon do me tha, të që të tha shumë, është e të mërshme. Ja pra ndaj pëse duhet vi iftuar dhe fatë. Okej. Tari, ka diçka që do ta veqorë si më të veçantë dhe më të bukurën e 2018-ës? Që edhe kure me ndonë të vjen këshu njësi si busqerë që jetë pa guptuar. Dhe sa mamë këshu që të me ndohës? Se di, nuk e di, ka ndodhur shumë gjëra, i lumtur jam për gjithçka. I lumtur jam edhe pse ka ndodhur 2017, po ishte fund 2017-2018 fillim, ka marr qenin e dytë që ai më ka ndryshuar edhe më shumë jetën, se dy qenë është pjesë shumë kënaqësi. Mendoj që ka qenë një vit që un ka marrë më shumë edhe më afër me mamën time në shumë situata. Që e përshëndesim shumë. Do i thuash na ndjeki. Të ndjek zemra ime. Oh, sa qenë. Komenton edhe te intervija, po them cili emër është, por komenton dhe i dërgon të gjithë të falat të ftuarve. Sa e lezetshme. Zot sa tur. Edhe ja, bëj screenshot që ç'kjo ma. Edhe vetja kam hapur Instagramin dhe tani duhet ta pranoj që duhet ta updatoj dhe atë. Mendoj që është kjo me mamin, nuk e di, shumë situata jam munduar të bëj më i kuptueshëm. Mendoj që dhe karriera ime këtë vit ishe në një kulm personal, në base jo për të tjerët, por personal ka qenë se bëja shumë gjëra në një vit, u kënaqa aq shumë dhe më vjen shumë keq që kisha vetëm 365 ditë 2018 që sa po lam, do të kisha edhe 40 ditë të tjera që të bëja edhe diçka tjetër. Wow. Yes, në të vërtetë. Zoti madh, unë kam përtuar kaq shumë në këtë 2018. Se ditë për ditë, ja ditë për ditë dhe unë ja kuptoj se unë nuk vi këtu ditë për ditë edhe bëj të njëjtën gjë ditë për ditë, kupton, jam më i le të themi pak më pak punë se Fatma, dhe me i live dhe me gjerë dhe normalisht që dhe kjo sugjerim, i duhet një 3 muaj pushim Fatma, sa të të shlodhë. Kjo të më thuaj edhe njerë, po që apo thuaj... Një 3 muaj është pushim dhe me thëmë shumë. Kjo dhe ishte dhurata ime ideale. Tani, duke qënë se ti donë shumë kafshët, më kujtua ajo shpreje, sa më shumë një njerëzit më shumë duaj kafshët. E kam të në një emision të kufër. E kështu jam, bëjmë pëndalli që atëm bëjgafa. Po, dhe gjon, dikur isha 100% e kjo gjëja dhe më bindi Dalina Buzi që je zemra, po, e do, por në fund të ditës ke të bësh dhe përplasesh ditë për ditë me njerëz. Pra, dhe dikur i mendoj e këtë që thua. Dhe është e vërtet, do me thënë, kam një dashuri ekstra speciale, pra, to janë dy cunat e misi që themë, cunat e babit, po, besës që se cili ka... Ato janë shokët e mi të ngushtë, por kam dhe njerëz shokët e ngushtë, më thënë që më duhet një opinion. Ato janë shokët e ngushtë që thjesht duhet të them gjëra dhe nuk duhet të marrë përgjigje, thjesht
ta, të shprehen. Sa qef të kesh një shok, kështu që e di shumë mirë që nuk do të kundërshtoj. Po, po, po. Uroj sa më shpejt kesh dhe një shok të tillë. Për vetë shokve të tjerë. Sa e qelë për që e o sot. Nuk e di pse gjithmonë do më thuash diçka që do më shpërqendrosh. Ha, më thuaj. E ke patur gjithmonë këtë... Ha, më thuaj diçka për... për pushimet e tua si ishën, se tani do të në sajonë zja kalohet i për vitë në ri. Nuk e di farë, nuk kam asnjë lloj përgjigje. Okay. Tani, po një mësim, se po bëjmë rezumen e 2018-ës bashkë, po një mësim, e ke marrë një mësim të vyer nga 2018-ët, po, ka mësuar diçka? Po, të mundohem të shoh, edhe kjo ka ndryshuar 100% ja them njerëzve. E di që shumë njerëz kanë krijuar këtë përshtypje negative apo strikte për mua sepse kam opinionin tim në shumë gjëra dhe i thua gjëra shumë bam bam. Bam bam. Vazhdoi të them, por disa herë tani mundohem e mbaj për veten dhe mundohem në atë gjë negative që po mundohem të shpëtoj, mos shikoj pozitivitetin dhe thjesht të shikoj punën time. Absolut, nuk kam nevojë pse t'i jap më njerëzve trup nga koka im. Do të thënë e kam pësuar shumë herë dhe ky ishte viti i reflektimit për mua që ka nevojë të ndihmosh këdo apo të japësh opinionin tënd apo të mundosh të nxjerrësh nga balta sepse nuk është e shkruar në fund të ditës apo nuk jam unë Nën Tereza. Kam munduar të këtë vit të merrem me punët e mia dhe më doli shumë për mirë. Dhe je ka ndeshuar edhe shumë opinioni, gjërat edhe kënaqem shumë se nuk kam qenë opinioni njerëzve thjesht, jam fiksuar me disa gjëra. Okej. Okay. Gjithë kjo reflektimi më vleti shumë shumë mirë mua. Tani, nëse me vërtet do ekzistonte baba gjyshi dhe do të kërkonte të shkruaj një letër dhe të kërkoje një... Më thua çfarë do të sjellë zemër. Si më i madh se ti. E, streqe leopardi. Okej, okay, zemra i kam gati. Çfarë do t'i kërkoje ti baba gjyshi? Si fillim shëndet. Se... Po, oh, edhe unë bashkë me ty. Si fillim shëndet. Dhe ke pashur qarë viti kam patur. Se ka, këshu? Gjdo vit, o të të me, është sezonale. Shëndet si fillim, duke u rritur kanë kuptuar që është shëndeti, vjen gjithçka më pas. Lumturi, zëma, të vazhdoj të jemi lumtur, edhe të qesh, dhe në 2019 edhe më shumë sa të kam qeshur, me që i kam dhe dëmbë të reja. Edhe të bukra shumë. Edhe të bukra shumë. Edhe të busjes, sepse në të vërtet, kjo busjes që ime në 2018 më kam bushur kaq shumë, kam parë si sash, me që unë kam, kam reflektuar, kam munduar të shohë gjithë shka më cool, më rehat, më... Dhe të qesh, kam qesh shumë pa fund kam qeshur. Sa nuk qesh? E kam sikletosu vetë. E ke vënë që e qeshura edhe lumturia është ngjitse. Është ngjitse dhe është e dini që kam jetuar në Greqi dhe andaj ekzistonte një këngë qeshni sepse është ngjitse. Pra. Në vërtetë? Kam një latë një metatotiko. O sa e komplikuar ishte. Të mbloke nga njerëzit që urrejn grekët do marrë. Do t'i ndajmë bashkë shpirt, jemi bashkë në këtë, mos e vrit mendje. Por në të vërtetë qeshura të jep jetë, jep energji. Më fal. Si për veten, por duke qeshur mund të jepni energji edhe dikujt tjetër që është në një jetë ambient. E transmetoni. Po, të se jemi në të njëjtin mood në këtë pikë. Po atë Nikon me rasta që ndryshon të ngjyrat e flokëve çdo javë, që ndryshon të stilin e mjekrës, që na hapi punë me atë mjekrën që e kap të kështu e filluan e kapi gjithë Tirana mjekrën, pastaj e mban mend atë Nikon? E mban mend sa herë më salutonin njerëzit musliman në rrugë, edhe isha dhe jo komoti thoja, jo nuk jam, se s'ka lidhje të jesh, mos jesh musliman në diçka, për ndisha jo komoti thëmë po e mbaj dhe për mod. Unë unë ndjeva shumë, aty ka pas më nga troni. Aty unë e kam plëcuar atë pjesë të jetës, doja ti bëja flokët e rasat, të rrisja mjekën, të bëja të Niko më transgresiv, nuk guxoja aj shumë gjithmonë, por mendoj që erdhi momenti. Nuk e se kam rënë në qetësi, thjesht nuk po gjej diçka që se kam bërë më. Ua, wow, po flokët e verdha atëherë mban. Bjon të verdha, blu, rasta, gërshita, shumë gjëra. Kam shtu flokët e dancing që më bën gjëra të ndryshme, extension të më që u hoqën brenda natës. Nuk e, nëse del një model i ri, besoj se do ta sjell unë i pari këtë i vjet. Do më shaj gjithë dynjaja, por do bëhet mod pak më shumë, pak më vonë. Ju prej me e mbasëm, do fillojnë ta veshin, ta kuptojnë që është një trend, jo një ditë lëkimi, personal. Po, nuk e se kam rënë që si, thjesht, po mundohem u shef lëkë për bëgati, por nga prafera të shumë që do bëjnë. No, do përsh prafë në që tjetë. Tani ke shumë, mua më pëlqen shumë kështu. Dhe unë kam kuptuar si vazhdojnë flokët e tua dhe që ndërka e shëndajshëm pas gjithë atyre gjërave që u ke bërë ti. Në këtë pjesë të kam shumë. Kam edhe gjenetike këtë gjën, fatmirësisht. Sa që? Kështu babi më ka. Jo, në mos të ma, kam gjenetike. Po, jo,
në mosh nga 40 e si për babi, por mendoj që nuk përdor shumë gel gjëra, nuk abuzoj me, nuk përdor fare absolutisht. Dhe madje edhe kur qethem e përdora atë moment dhe uroj që gjatë gjumit ja të prishur gjithë gjëra, nuk përdor gjëra fare në kokë më. Gjë e vetme që abuzoj janë gjyrat që përdor, da, gjatë vitit asgjë. Okej, kjo është e drejtë. Këtë tani që kanë filluar gjithë të aplikojnë të mjekrën e gjithë. Shumë klahem. Pra, nda jemi shokën e të dy. E me të tjerë. Dhe shumë të tjerë. Fjarë më të avancuar se ne në këtë pikë. Do të bësh mjekrën e madhe tani që e bën... Tani doja ta bëja vjetë, po që kështë dalje i trendi me dzidzat, me gjerat, po nga që iku dhe trendi, mendoj që arri prapë do bëjmë se tani ka dalë shumë në modë kjo mjekra të jetë sërishtë e madhe dhe kështë dhe nuk duha të bëjmë prapë. I fute ma saj gjëje, jam pro No Shave November që bëjmë me shkujtë. Tentova ta bëj shumë, po isha i fëtuar në shumë emisionet, nuk dilja si me a shumë mjekër. Dhe... po jam pro mjekër. Unë kam dhe bulesh për të shumë. Unë e di, unë e di, pra laj për i bimë shumë. Por, ja, edhe këtu quna ti këtë gjithë me mjekër. Ta është pra e kam dhe bulesh. Edhe, mendoj që mjekëra nuk është vetëm... është karakter. Dikush që mba mjekër nuk dhe të që të ndjekë trendin, po duhet këtë dhe karakter. Base për mua ishe një trend momental dhe një karakter momental, por nuk e dija e mbaj do të maj shumë. Nuk e dija është... Kuptoj. Është ishte siklet i vërtet, në vërtet. Zemër, a ke patur një blacklist në 2018? I kisha... Unë e di që ti e thua që rasit qa, po që ti thua shkaj shumë nuk ma me rëmendje. Edhe pse u mundova të kemë pozitiv, pra këtë të jemë pozitiv të vidë, ku ta blacklistit njerëzit që më... Jo, që më mendoj që më kishin bërë gjithë të vidit të mendoj në atë mënyrë, dhe i futa në atë blacklistën që okej, hi, bye, ka shumë të... Po kam futur, po, sepse mendoj që gjdo vit, akoma dhe ti, njerëzit të surprizojnë, njerës i një, apo që nuk një dhe i përplasë shperër të parë, të surprizojnë dhe... Blacklist, mendoj që... Për mua nuk është blacklist, nuk të flasë, më duhet këtë shërë të madhë. Zakonisht më flusin mua njerëzit në blacklist. Po, pra... Po, që kanë me ty? Se jam i sinqerë. Mendoj se është gjë e keqe. Por... Nuk, po mendojem, do me thënë datë o blacklist, se kemë thjesht një hi-bye, mos... Ti? Ua, unë i kam blacklist, dhe nga nga tjetë janë mesajët e njerëzive të blacklist, që më thënë që kishe me mua, pëse fole për mua e të rejtë. Kjo është e keqe, pëse fletë për mua, sepse është opinionim, flasë diçka mbi profesionin tim, më duke të, do me thënë, absurditeti i Shqipërisë, edhe nuk më intereson nëse dikush do mërzitet apo jo për këtë që do them, është që të gjithë i marrin personale dhe nuk lënë tjetrin të bëjnë punën e vetë. Pra, nëse unë komentoj Fatma me Thasanin që qisha i fustani ku që kishe veshur, del Fatma thot, ku që ti që komenton fustanin tim? Jam stilisti që më pyetën për fustanin tënde, jo për jetën tënde personale, dhe nuk ka asgjë të keq, ja shtrit e ekzistojnë emisionit të tëra, han ekipet të tëra buk me këtë gjë, jo vetëm prezentues e stilisti, po han kameramani, han të gjithë ushqehen nga kjo profesion dhe nga këto loj formatet. Dhe vetëm në Shqipëri të gjithë duhet a marrin personale dhe me kërcënime dhe dikush jam unë, nuk ja askushi, në atë gjithë që komentoj nuk ja askushi, nuk e kompetencë, pra ndaj më pyesin mua. Nëse më pyesin një shka mi profesionin tëmë, nuk përgjithin se të kemë më kompetencë. Kupton edhe, kjo gjë duhet largohet dhe besoj se në Shqipëri duhet të fillojnë të ekzistojnë formate që stilistët kanë opinion. Asgjë e keqe. Që po flasin për gjën që din bëjnë më mirë praktikisht. Pra është sa din, pra është të flasin. Dhe me thonë, personalisht në kaq vite se jam në Shqipëri nuk më është kërkuar të më thonë nëse Sara Kolami është një prezentues e mirë, nëse Sara Kolami vishet mirë. Ato tjera atë janë, asë nuk duhet e involvojmë në muhabetet të tila, atë i kemë në intervjist, janë pyete që nuk i refuzoj, për stil po, i pranoj të gjitha, sepse mendoj që duhet a marrë atë kush personale. Në drejtë shumë. Tani, a ka një trend në 2018-ën që të ka abitur, të ka quditur, që ke thënë, kur do, kur e peja të si trend, ose diçka ti thë, o zot, kjo është mërkulli, dojë të aplikoj e të qitë gosat e tua? Si di, jam i fiksuar me këto trendet akoma që shushuja në moto, oversize dhe gjërat e mdhaja, pra. Dhe mendoj që gjdo vajzë më të mbaj, akoma të më të kam detyruar dhe ponin në 2018 të mbaj një felp, pra një sweater, një bluz të gjërë, tip fustani. Për ka i trend jam i fiksuar akoma se mendoj që gjdo femër mund të njaj seksi, elegante dhe klasë me një gjë shumë të gjërë.
pa qenë seksi, mjaftueshëm. Po ndonjë trend të shumtuar të 2018-s? Të shumtuar. Kisha shumë. Rash. Rash në kurthin në një trendi që unë urrej. Cizmet e bardha ju urrej, por kanë qenë shumë sugjerime, cizmet të bukura të bardha, kanë qenë shumë nga sugjerimet që unë rash në kurth. Kjo është gjë që unë kam inat, prandaj edhe fus prapë tek trendi që dua të zhduket, se rash në kurthin e të gjithë cizmeve të bardha që më dilin në treg edhe më shkonin, jo se më pëlqejnë, po më shkonin me çdo kombinim që unë doja. Fatkeqësisht. Okej. Do të zhdukim në 2019-ën. Ne kemi disa pyetje shumë interesante. 2019-ën unë që tani them që Fatma do dalë gjysë lakurisë, ja trendet janë transparencë dhe vetëm. Do ma bësh dhe këtë? Yes. Jo, okej, atëherë unë që nesër firmos dorëçi, nuk bëjmë emision. Ne do t'i bëjmë Nikos një lojë shumë interesante dhe gjithë njerëzit e tij të veçantë do i vendosin përballë njëri tjetrit, po dhe njerëz që në basë nuk i ka kaq të veçantë, të shohim këtë do zgjedh Niko. Ah, okej, pastaj na kaj. Jo, ko. A filluam ne? Po pas kemi filluar, hajde Niko. Zda emision unë e bëja të gjënë, në shikim. Okej, okej, tani... Ju kërkojmë shumë ndjes, kjo është pjesa ku unë nëse marrë mesaje negative, është gjithë mongë kërëtëm, po ti qke që qështë i budala zene në kuptojmë asë gjë? Fatkecisht, njerëzit kanë një të drejtë, atëherë ka qënë fare jo profesionalin nga në ime, në sezonin e partë me t'i vi që unë ke Lia Fatmën një sekundë pa i thëmë diçka një idiot lëk të veshi dhe Fatma vetëm qeshte dhe mua më duke ka shpani sa gjithë njerëzit duhet qeshte. Ka shenë një profesionalin nga në ime. Dhe mua më shani njerëzit. Shani, po më duroja do të gjatë të qeshte. Por që shë vërtet po disa ere dhe unë kur shop disa prezentues në për kanalit të tjera që që kotë, më të regozë mua arsyen të qeshte. E vërtet, e shumë e vërtet, e të pëse më përqen të bëjë. O ti të zine, nuk ua të regojmë, do të atë për cilin qeshëm, dhe po e të reguam. Okej, gjithës i ti e ke kryuar në morin e personajëve që nje, që i takon, se përshumë të shkosh me Niko në një event, fatkecisht. Përshumë të sekonda ndalon duke takuar gjithë njerës, ua që mu kryetua, mor Niko. Fatkecisht e kam këtë gja është siklet edhe për mua se... Dhe t'i flasë e gjithë dhe nuk i refuzon do t'i flasë, se pastaj dhe... Po, i keqë pastaj dhe e eqin nga Instagram. Jo, e, jo, nuk është ideja, po tani ndjetë, jo komod dhe një personi që më shëqërojmë, dhe është një sekundë. Ja, ku e kini shembulin, më kalon këshu, unë këshkoj Niko. E mba nuk e mba e mund që fare eventi ka qenë në kohën e madit, që unë kisha veshur diçka nga këto robot që do i këthenim prap, dhe kisha etiketën. Dhe ti ma pe etiketën e robot brapa dhe më vure dorën, pam këtu ke qafa, dhe mos lëviste ke lën etiketën. Dhe ne kemi jetur gjithë eventi me dorën e Niko së të mbrapa që nuk lëviste, takon të njështë dhe mua më mba të dorën. Mba e mund të cilin event. Diçka me misë, diçka e ti. Unë më duke se kemi qenë po tek Miss Universe 2014. Bravo. Fix. Dhe që ti takoje njerëz dhe njërën dore kishe të qapa, ime që më duke se etiket. Fix. Ja si lisë. Po dhe unë me sa mendë në koke e kam veshur. Në fillimet tonë dhe, ku bënim gafa. Ti e kryuar dhe një rreth të ngusht të njerëzve të shumë që njenë në showbiz dhe që i takon. I ke njerëzit e zemë, i zjetë si pashe një horoskopit? Tania, nësa të jam binja, unë kam këshu, ke free pass direkt, ma vo dhe zemë, nik, lal. Jo, mundohem tani më të përzjedh mos shoqëroje të gjithë sepse duhet. Se në funditët se duhet. Më mirë të kesh një high buy normal. Mendoj shoqëroj me njerëzit që më hajt më shumë muhabeti jo i punës, muhabeti në përgjithësi. Në kuptoj. Dhe po mundohem të gjej njerëz që të më hajt muhabeti punës, sepse nuk po gjej njerëz që më hajt muhabeti punës. Por, po, tani mundohem të gjej njerëz që nuk meren me jetën e të tjerëve. Kur ti gjesh më njëftoj dhe mua. I kam gjetur, kam gjetur dhe kam tani një rreth totalisht nuk flasim për asë edhe një gjë. Se në lodhesh ako duke me nduar problemet dhe të tjerë. Tani, si fillim, profesioni një stilisti apo njërë jush në showbiz, automatikisht ka dalavere. Dhe pik dhe këta e konfirmon dhe ti, sepse ti duke ndetur të vjen një foto apo nga dikush artist tjetër që thotë, kape pak. Dhe është dikush tjetër që komenton. Të që e bëj dhe unë, jo vetëm të gveshja. E bëj dhe unë. Pra automatikisht nga njërës
njerëzit jashtë showbizit që mund të komentojnë pak kap e pak Photoshopin që ka bërë, ne do themi këtë e plot gjërat e tjera. Prandaj automatikisht është pjesë e jona dhe mundohem që mos i dërgojmë këto gjëra. Jo, ishte njerëzit nuk inter, atyre ishin mbasi do ju a dërgoj, do më thonë okay, I don't care. Kuptoni kam përgjigjen në këtë mënyrë. Kam qejf, ftes çik për kështu ku komentojnë. Mi pa dërgoj te pjesë e roza këto. Okej, kështu që ne kemi marrë një pjesë. Ja, zgjodha Sara Kolami që nga të gjitha ato që duhet komentojnë nuk njeh askënd. Përveç kësaj të Sarës duhet ja nxjerrësh me zor në këtë shëtem në gjë. Se e dim. Kuptoni kështu këto njerëz. Ora kush e fitoi atë garën mes meje dhe Sara që do ftoheshim të dyja çdo javë më shumë. Jo. Po me dalish kemi edhe njëri tjetër në individ që është Kotke Lëkur dhe jam këshu. Qarë të bëjë? Qarë hangë këto njërë? A hangë këto njërë? A hangë këto njërë? Niko, midis Beatrix dhe Angelinus, këtë do zgjidhje? Si talent apo në përgjithësi si individa? Në përgjithësi, do duhet punoja vetëm me njërën për tyre, po thamë. Kam tentuar me Trixën, nëse e si individ, do zhidja Trixën sepse e njohë personalisht dhe nuk do thë që si njohë Gjinën, po më hajt më shumë abeti. Profesionalisht do zhidja Gjinën sepse një bashkëpunim që kisha tentuam të kishë me Trixën, nuk doli, pse kruhem dhe skuqem? Që si e bërë atë? Nuk e di. Po qke, po qke? Nuk e di. E baj mund të atë. Por, aji nuk heci dhe mendoj që nuk ka nevoj disa njerëzve, apo akoma të vetës të në tituaj që të aprovojmë edhe njerë kur diçka nuk ka ecur, të në tonë direkt e tjetëri. Pra, mendoj që t'japë shansë Angelinës. Okej. Kjo është vështirë, Rozën apo Sarën? Fatmen. Unë i duha të duja kështë që të i marë me vete. Arminën apo Lorin? Mendoj si njerëz gjithmonë për balë. Po pra. Dhe zjedh stilin tim, nëse është për zjedhu shëllin tim e zjedh Arminën, që e kam gjanë, por do zjedh stilin tim që është pak më Loriode, pra unë gudzen qik më shumë, Arminë është në të stilin pak më romantik, pra Lori është ajo që është pak më transgresive, si unë që do gudzoj deri sekund fund të tretin e fundit. Është drejt. Albëria Hadërgjonaj apo Elifara? Apo Antigone Ramazë? Antigone. Jo, Albërien. Albërien të them e njohë dhe në të vërtet do të doja të avisha një. Do me them nëse është si punë bashkëpunim do të zgjidhja Albërien sepse është ajo që do mi pranoj gjithçka dhe jam i bindur se kemi folë shumë herë. Okej. Claudia Pepa apo Alba Hoxha? Kush janë këta? Claudia Pepa, më falë. Claudia Pepa, Claudia Pepa. Se nuk e di... Claudia Pepa. E, të rovë si Claudia. Bo 10 levizje në sekund dhe mua t'ke blokojë frimë. Nuk e ti, më s'marë frimë do t'kura, e. Blokojë me, kura e o kërëtë, kam frimë mos bje, mos syet. Elvana Gjata apo Tuna? Kam punuar me të dyja. Rinisa me Tunën. Po zjet Tunën. Edhe kjo ndonjë do vinte Elvana, mund t'ja dhe Elvana. Nuk i t'i jetë, këpëton. Mujërëm. Tu si t'u duesh, qërështja. Era i strefi apo Ari Lenara? Dhe zjedhin pa tjetër, do me thëmë. Që nuk dhe zjedhin asë njërë? Jo, nuk besu që asë njërë është në stilin. Për shashni, të dyja, për të punuar, nuk besu që asë njërë është në stilin tim. Dëgjo, në basë të më mirë, nuk besu që asë njërë do përzithë të stilin tim. E them këshu që këshu e ishte unë një diska qafe, edhe nuk i bje në qafe atyre. Marina apo Luana? Luana, Luana. Marina kam shumë gjanë, po unë jam të ka i stili Luanës. Dhe më përqen evolimi saj në profesion, po e po, po dhe evolimi saj në stil, më përqen se është... Luana është gatë njërë që duhet punosh me meter, që a bësh gjithka si pas trupi saj, dhe është gjithë që unë aduroj. Ti punosh një artista e gjithka bi trupin e saj. Super. Tani, karëm të... Pjesa e dytë, unë do të përmëndë disa emra dhe ti do më thuash mendimin e parë që të vjenë kur përmëndim X apo Y në emër. Enca. E censoruar dhe jo përkesh, është një karakter bombastik dhe është një vajzë që nuk duhet censuruar fare dhe në Shqipëri mundohen të censurojnë shumë. Në Shqipëri i bezdisit suksesi tje. Suksesi. Në base e censuruar jo, bombastike. Është një femër që kudo që e ecën, dashje pa dashje, se është femër tani më.
nuk është vajzë, të rejsh vëmëndjen edhe është bombë. Unë dua shumë. Jo se e kam shoqe dhe ti e di, po është një njerëz që kudo që shkoj e tërheq vëmendjen. Unë gjithmonë e kam thënë edhe e dashuroj dhe adhuroj për një gjë që është shumë e vendosur gjërat e saj, ka punuar shumë për asnjë gjë nuk i ka ardhur falas, nuk i ka zbrit nga qielli. Dhe mos harroj që ti ke qenë e para, nuk e di, nuk kam jet, nga 2010 jetoj në Shqipëri. S'kam parë emision tjetër të fusi një popstar aso kohë mega hit. Ta fusi në një pishim brënda emisionit saj, se kam qenë atëherë me Encën në shumë intervista dhe intervistat e saj, do me thënë kur eftonin, kanë qenë intervista bazike, normale. Ishe një intervist aq shumë e bukur, sa ajo akoma e kujton që e ke futur në pishim dhe bravo, do me thënë. Qfar mendimi i parë të vjen në mendje kur u them Ermal Mamaqi? Fani, gallat, është... Me Ermalin rastisa të kem bashkëpunime njëra pas tjetrës me personazhe të ftuar aty. Jo se kisha opinion ndryshe për Ermalin, po thamë, okay, nuk qesh me të gjitha ato që thotë. Gafër mund të pëfani, se mbase unë nuk qesh, po ai e bën punën e vetë. Pra, mendoj se është diçka personale, po në vetë vetë është fani. Florë Majesi? Kreativ, goxha, këtë vit madje tregoj kreativitetin e... Këtë vit i se... Klasi, klasi. Joni Peqi? Tjetër? Noizi? Tjetër? Klea Huta? Klea Huta, më pëlqeu kjo që bëri nga prezantuese këngëtare, nga aktore prezantuese këngëtare. Më pëlqen shumë njerëzit që guxojnë, nuk e stilim, do me thënë, më pëlqen, por nuk është nga ato stile që them, si kjo nuk ka të dytë, por më pëlqen pa fund, që ajo vajzë ka evoluar dhe po e gjen vetë, po shikon akoma ku po e gjen vetën. Gjë që mua më pëlqen që njerëzit të guxojnë dhe të tentojnë gjithçka. Pse jo? E kemi xhanë, puthim shumë. Shumë. Po Jonida Maliqi? Perfekt. Perfeksion. Perfeksion dhe e di pse, sepse Jonida nuk do është perfekte në detajin e, domethënë, Jonida që ta dini ju ka dhe parfum për flokët. Çfarë thua? E dini ju këtë? Jo. Unë e di. Pra është aq perfekte sa kur kalon do të jetë në perfeksion gjithçka. Gjë që nuk e tall, sepse është për të vlerësuar që është aq e kuruar dhe aq perfeksioniste. Pra prandaj them fjalën perfekt. Ora, ajo më shëtit mua në blog dhe dallohet nga aroma rrugëve që tu kaluaj. Prandaj të them që ajo është. Por Jola Marashi shpirt. Zbulim nuk mund ta them se unë kam zbuluar, unë dhe Ndrita kemi zbuluar shumë vite para se të bëhet kjo Jola Marashi. Më pëlqen shumë si vajzë, mund të them se ishte seks simboli i 2018-s. Të rrojë që vëmëndjen, por pres shumë akoma, po do më jam në pritje se ç'do bëj, se na ka teaser kaq shumë, na ka bërë kaq shumë teaser, kaq coming soon që diçka e madhe po vjen nga ajo dhe jam akoma në pritje. Do të them, dua të shoh në të vërtetë kudo evoloj. Po Fatma vetë sa. Zemra Fatma i uroj, në të vërtetë uroj që nuk e di, uroj zoti ta kapi këtë vit të prezantosh Oscar. Në të vërtetë ta bësh prezantimin këtu për në Shqipëri sepse është diçka tepër gjigande dhe nuk e di. Për mua një artist ku prezanton Oscar ka arrit maksimumin e tij, paktën si prezantues. Mbase do doni ta shihni në një format tjetër, por si Niko do të shit kishte një mendon me vërtet që mund ta bëj. Yes. Është një mbrëmje që do një njeri të lexuar, do një njeri totalisht të rrjedhshëm nga goja dhe yes, je gatë. Me ta ke shpi? Unë e beshe në kam, nëse ne e marim si format, e ja dhem kanë in TV. Drejtues, po flasim drejtues. Ju të ndoj që të merë një Oscarin e 2019. E kërë mu dhe Niko? Dhe në të vërtet veshe në kam gati. O? Yes. Atë nëse veshe është gati e marim. Kemi gati Oscarin. Okay. Veshe në punë në bandë të lartë. Në të vërtet, për ty do doja të shifja dhe në diçka, jo ndryshë mua përqenë, se Fan TV është Fatma, që ta dinin, të gjithë është vajza që jipë në divan, por kam shumë dëshirë tani të shoh edhe në diçka tjetër, në të vërtetë. Do ta bëj. Gjithmonë në diçka më të madhe. Gjithmonë se kam 1000% besim. Ti çfarë të bësh 2019-ën? Uroj sa më shumë punë, uroj të mbyll 2-3 gjëra bashkëpunime që kam ndërmend me jashtë. Në jashtë. Dhe momentalisht mendoj që të rikuperoj kohën që kam humbur me klipet, me gjërat që të bush pak. Në thonë, unë këshu mendoj gjithmonë që tani në janar ule, mendoj që do punoj këto këngë me Ronelën, këto këngë me Encën.
sepse dua që tani të filloj të mendoj çfarë stilesh duhet të kenë. Pra është periudha që unë filloj të mendoj çfarë imazh do ketë secili. Oh, po, po, periudha më e vështirë praktikisht. Niko, duke qenë se ti ke ardhur nga jashtë, nga Greqia, edhe e një mirë, edhe botën e medias atje, edhe stilin e tjerë e tjerë, a do ta braktisje ndonjëherë Shqipërinë për të punuar atje? Në Greqi? Absolutisht jo. Pse jo? Si fillim, kapitulli unë dhe Greqi është mbyllur. Për asgjë personale, unë kam kaluar shumë mirë, kam shok, vazhdoj komunikoj, mund të shkoj për pushime, po të rikthej jetën aty, i bie regres dhe jo progres për mua. Në një kohë ku ti ke ndërtuar një emër. Në një kohë, jo, edhe të më jepe mundësia, okay, hajde Niko të punosh në pozicionin tënd, mund të ikja të punoja për formate specifike, por nuk mund të ikin nga momenti që nuk jam i njohur aty. Pra të ikit të punoj në një Greece Next Top Model, në Yuri, apo të jem stilisti, apo coach me vajzat. Project Runway, kush na dëgjon. Kemi miq, mund të shkojmë atje. Kemi miq, ndonjë mik, të na marrin. Jam dhe coach, aty mund të ikit të ndihmoj stilistët dhe designerët. Në projekte të tilla po, të nisja karrierën ose të vazhdoja karrierën aty, jo. Mendoj që Shqipëria më ka përqafuar që në fillimet e mia dhe ama shumë mirë njohës. Se kur them ndonjëherë jam shumë mirë njohës, duket sikur u bëj lavda, jam aq mirë njohës që më kanë mbështetur dhe aq mirë njohës që donin këtë stilin tim të çmendur që nuk ishte normal aso kohë. Sidomos kur je prezantuar. Kur jam prezantuar, zia se flisja, domethënë flisja. Kupto dhe vazhdoni njerëz, më thonë një shumë një ndohë, pra kam një mirë njohë për këto njerëz sa nuk dua edhe nëse i ki të iki për diçka më të madhe se kash këtu. Jo që të vazhdoj të bëj krenar disa njerëz, jo për të njëjtën gjë në një vend tjetër. Jam kash mirë këtu. Okej, okay. Unë t'je di që të dua shumë. Erdi koha të ndajemi, do me vënë. Erdi koha të ndajemi. Po takojemi nesër se do provojmë rrobat. Edhe të uroj që 2019 të jetë viti më i bukur ever jetës tonë, se nëse ka njëri që mendon nuk do bëj urime kështu dashma gjëra se ti e nuk e pranoj akoma. Që ka të dash. Por uroj që ky viti në vërtetë të sjellë gjithçka, çka të bëj zemra, nga zemra ta uroj. Nga zemra ta uroj. Give me a hug. Po ta ta ta. Edhe kështu kam bashkë balerin. Edhe kështu. Kërceni, ashtu bukur me gjashtu, bravo. Armen, të cëtë e të shpërgjë se janë desë kamerat. Bravo. Lëmi si betullat një trik për këtë vit. Ja ku jemi me djarin e vetullave. Po talin t'jo t'i fshehu kush është me i u flok të mi. Nuk kam asë një. Asun shpesh, mirë se erdhe në du. Se gjithmonë këshu, kam qefto njërtit me talent me të ndrejtëm, po ku mëfton një rini lëlloj vajzë që qas bëjnë, unë depresionohem, thëmë, okej, po unë, qfar ti t'bëjnë në këtë jetë? Ku do shtuan prindrit e mua? Gjithsesi, duhet ta nisim me energji më të mirë. Unë në fakt jam e lumtur për një gjë, që ditën e dytë të vitit 2019 e kam nisur me njerëz që i dua shumë. Duke filluar me Nikon që ishte më herë, duke filluar me ju të dy që sigurisht e dini sa të preferuar edhe sa afër se mos ju kam. Jo, nuk e di. Më shaka. Edhe ti e di. Po, atë më zoti. No. Sa herë futem në zyrë me kërcime ekskluzive për ju. Apo jo. Bëm shaka edhe ne të duam shumë edhe jemi shumë të lumtur që po e ndajmë ditën e dytë të vitit. Oh, sa shumë dashuri. Do çaj tani. Okej, Megi e tha tekstin që i kishim mësuar për ti. Unë nuk do e them, do e them mbas kamerës. Si ke mësuar tekstin? Që të gjithë më nuk e mësoj tekstin, edhe jam kështu në minutën e fundit. Mbas të marri pagesë. Tani, ç'do bëjmë neve? Neve do flasim për të gjithë personazhet, të cilët për momentin i kemi këtu. Ja ku i kemi personazhet e famshëm. Kaç personazhe kemi? Lajsa, ja këto janë. Domethënë ne i kemi përgjithësuar, do rrik shumë drejt se më kanë dalë këto flokët kaq keq këtu që ti kap pastaj ti sistemoj. Ktu janë emrat e personazheve, ju lutem jo thonë se si kam lyer. Ktu janë emrat e personazheve të showbiz, ato që janë përfolur, ë. Edhe të rriq me një letër do flasë për personazhin, për golat që ka bërë për gjatë 2018-ës, njëjtë edhe me Armendi. Kështu që e nisi me zonjë Shmegin? S'ke problem ti besoj. Arti! Shumë disa emra që nuk janë aty, djeni që Megi nuk i ka dashur ata emra. Nuk e besoj. Tele bingo! A, fitove gjë. Që ka pak është krisur. Dhe? Êshtë Almeda Bas, du të tregoj? Po, Almeda. Qëfar më thoni për Almedën? Po, ka shë një vit të gëtëra jo mbi për Almedën, duke që nështë të u bëvë nën. Edhe më shumë do më të në shpërfolu për shtatë zanin e saj, edhe për faktën që u bë nën, edhe kemi parë gjatë gjithë kohës
transformimin e saj, do me thënë me barkën e bulla kosër. Për posë kësaj, ajo soli edhe një produksion muzikor që u pëlqye shumë, ma dje dhe Tolga Hanë e ka shpërndar edhe i ka dhënë supportin maksimal, por për posë kësaj që duhet të ketë në anën profesionale, aji ka dhënë edhe një dashuri shumë të madhe, qoftë në rrjetet sociale, për... Për i ka dhënë edhe për... Për shumë fotoja që në zbuloj me... Ilda, dhe ato ka një gjeshmëri shumë të madhe. Po, jo, më po, thjesht Almeda nuk është se ma varë shumë mua. Ate, kjo është, okej. Vesha ka, Ilda në kam shumë i kesh. Por që janë shumë të bukra që të duja dhe ka një gjeshmëri shumë të madhe. Dhe ne kemi qënë të pare që kemi gjetur këtë sozi liku në dy motrave. Vesha vërte. Dhe gjithë për talet pasaj e poshtua. Se shumë e vështirë të qeshë sozi liku në mitës dy motra. Po, se si... Për shumbull, Andi që ne kemi shumë gjanë që Andi ne jemi, po te. Jo, Andi Bahollin, po thoja, ka vlejneve që është binjak dhe nuk gjajnë fara. O, mërte! Të dojë të dilja. Ndo së të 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 qka pra Andi Bra. Mirë, keni shumë... Jo, fakt, dojë gjithë të Armendi për skajgjë, se ti pjetë shumë avur. Apo dujë të... Daje në dorë të lutem, po thoja. Va, kalojtë! Më falë, po që nga bërë i lë, më shkuj sa gjelozë është. Ha, është. Unë të përmi hile të shikoj. Tada! Noizi. Qka bërë Noizi? Noizi, mund të them që ka ishe një vit shumë i mirë për Noizin. Di të them që Toto ka ishe një ndërhitet e verës, bashkë me Raf Kamora mos Gaboj, me një rapper Gjerman. Po, për Gaboj nësë ka problem, se rrë nga të gjonaj. Po, për nësë ka problem, se rrë nga të gjonaj. Edhe ka ishe një bashkëpunimet e verës, ku mund të them hitet e verës. Se vërtet. Gjithashtu ka patur edhe këngë shumë të sukseshme, po di të them edhe këtë gjë që Noizi ju ka dhënë një dorë mjaftë mirë edhe artistëve të rinj, ku vlenë të themi që Oriola Marashi, edhe pse ende nuk ka një produksion muzikor, a i ka dhënë një... Okej, ka të bëj edhe Oriola me asetet e saja, apo me atë që ajo s'jelë në publik. Ose, po përshetë dhe mua gjithitë, nuk përse. Okej, jo, se bëjmë shaka. Po është vërtet, ka dhënë një kontribut shumë të mirë edhe të kartisët të ri. Apo edhe një Kid Eliorgji, që prapë është modele, ka fituar Miss Shqiprinë, po që prapë se prapë, me sa duket është angazhuar të... Protoksonet e Noizet edhe po presin ta një bashkëpunimet të kërë e bajta. Ne jemi duke pritur, do më thënë atë OTR Gang në kuptimin e plot të fjallës, ku duhet të shojmë edhe vajza. Për shumë, a i thoshtë që donët edhe Dafinën në këtë grupë, po që Dafinën thoshtë mos rej, do më thë mos gënje, sëpse nuk kemi akoma pjesë labelit. Gjithësi nuk është e mbyllë edhe aqë mirë vitin, se pati këtë keq kuptimin me protestën e studentëve. Po, është vërtet. Sëpse u shprehe, do më thënë, për protestën, do më thënë, gjitha ato deklaratat që bëri në Instagram me postimet e ti, duke është e sikur po sulmon të studentët në një farë mënyre, dhe kjo i erdi si bumerang, i erdi pak mbrapsht, edhe u komentua goxha për këtë pjesë. Ndërkohë që Noizi thoshtë është, dëgjon, ma nuk më intereson për asa dhe një parti, dhe nuk kam, ajo është mendimi im dhe nuk i drejtojmë asë një partije dhe nuk jam asë një nga këto. Ma dje tha edhe me gjitha partijit që dëgjoni se nuk më intereson fara që t'je me ju apo që të mbështes mendimin tuaj. Kjo është mendimi im dhe kjo është opinioni në lidhja me këto që është. Megi, kë ke zjedhur t'i shpirë? Unë e pashtë shparë. Lori Hoxha. O, Lori, okej. Së në thua për Lori? Mund themi që Lori tani më në fund është angazhuar me ato vlogjet që kishtë disa kohë që i kishtë premtuar që të dvinte me vlogje në Youtube edhe parëm që nga Dasma e Sarës, motrës e saj me propa skenat e Dasmës që nga përqyëm në të vërtet shumë edhe në duke me të vërtet e bukur më pas edhe me dy vlogjet të tjera një për gjëra që faktët që ne nuk dinim për Lori që mësëm akoma dhe më shumë për të duke njëse kemi në komentuar gjithë mësë personaj në showbiz po ishë në gjëra që nga i tha ajo vetë
Edhe gjithashtu erdhi edhe me vlogun më të fundit të saj që ishte tutoriali i make-upit se si e bënte në përditshmëri. Okay. Edhe më themi që janë komentuar goxha këto. Unë di të them këtë gjë që njerëzia, domethënë ne kemi kuriozitet të shohim se çfarë bën Lori dhe prandaj mendoj që domethënë shumë njerëz mbase është mund të themi si keeping up with the Kardashians që ti në fund fundit thua pse dua unë të di për jetën e saj, ndërkohë që të shumë është interesi vërtet i madh. Nuk e bën edhe në fund të ditës se duash të dish diçka nga Lori, edhe pse nuk është për shembull artiste apo këngëtare apo aktore, por gjithsesi është e artin në gjaka e vajzë kështu. Është me goxha influencë edhe në showbiz gjithmonë ka diçka për. Okej, ne kemi akoma emra të tjerë artistësh këtu, që ti kursejm kohë vetes, do shkëputemi dhe kthehemi pas pak. Mirë, pa humbur kohë do fillojmë të analizojmë personazhet e tjerë, po si çpata unë që sot nuk i rregullova këto soi, një zot e di. Edhe është vit i ri, do të kishe rregulluar. Duhet të kishe me të bardhë. Kapuçë. Edhe me kapuçë të vegjël. Hajde shpejt, shpejt. Do të ngjesh ose mos e. Amor, ti s'do fitosh makinën. Bibi Rexha ose Bebe Rexha për shqiptarët? Ara e preferuar Armenti. Okej, mund të them këtu. Okej. Bebe Rexha, mund të them që ka qenë një ndër vitet më të suksesshme të karrierës së Bebe Rexhës, ose jo, duhet të themi atë me Eminem dhe Rihanën, ajo ishte një boom. Po që jo, vërtet, Bebe Rexha ka patur një vit shumë të mirë, madje ku e fundit fare vlen të thuhet që nominimet Grammy, janë ajo që çdo artist do donte. Dhe tashmë ne nuk kemi vetëm një artistë, kemi dy në Grammy, po atë do e konsumojmë tek një vend tjetër. Po e Dua Lipa. Bashpuni, apo nuk duhet të flasim më? Okej, vazhdo. Kurse më se di që ti po fillova për Bibi Rexha, po shoh. We love Bibi Rexha. I know. Tajna. Apo të nëmini këti vitë. Tajna. Më të temi, do më thënë nuk ka diskutim fare që Tajna është zbulimi edhe puni këti vitë. Fenomeni këti vitë në në showbizin shqiptar. Më ndë që jeni ju të dy. Oh. Megi sidomos, do të them. Gazetari me gjitha këngët me të cilat ka ardhur Tajna që nga Kolumbiana dhe deri tek e fundit që ishte me Ledrin, më themi që domethënë ka arritur ato qëllimi të saj për të bërë domethënë reperja shqiptare. Unë do të them Cardi B shqiptare, di pse? Sepse Cardi B sapo i ri në treg filloi fuqishëm me bashkëpunime, që një artist i ri nuk është se mund t'i ketë, për shembull, Cardi B erdhi me Nicki Minaj, pavarësisht se tani janë konflikte, nuk mund të hyjë çdo kush në treg. Njëjtë edhe Tajna si hyri bashkëpunim me Ledrin. Akoma dhe më vështirë, sidomos për vajzat. Domethënë Tajna dhe Rina ishin ato që sollën këto kont. Mendoj unë që sollën tamam me trend. Sepse mami se morën vesh kur. Mami o Rina bra. Po bra. Nuk e di pse kam të përshtypjen që Tajna sikur e ka marrë më shumë atë fuqinë. Po, apo jo Armen. Edhe është padyshim. Mund të themi sepse nëse edhe Rina do kishte ardhur si Tajna, sepse Tajna erdhi vetëm. Fatma, I will kill you. Për shembull, Rina ka një label nga mbrapa, ndërkohë që Tajna ka një menaxher ose një team tjetër dhe do i zbehet ai talentin në thonjë sa duke thënë që ëmë se po punon on records për këtë. Dhe mbase janë këto keq kuptime që lindin në publik. Po që janë të dyja shumë. Kush e ka radhën? Megi jo e ka mua. E bëra kështu. Ermal Mamaçi. Okej. Okay. Mund të themi që edhe Ermal Mamaçi ka patur një vit të suksesshëm. Por dingu i këtij viti ka qenë më i vobek se viti të shkuar. A jeni dakord me mua? Po sepse vitin e kaluar mbase kanë qenë personazhet më bombastik ose apo ishte edhe nisi me Bleonën. Ishte fillimi, ndërsa tani njerëzit u mësuan me atë idenë e dzingut, kurse sapo vjen diçka e re, normalisht që ka të kurzet më të madh. Por sërish ka bërë atë bujën dhe madje sidomos edhe me atë blogerën që e quajnë disa si anti-reklam, por që në fund fundit është një reklam. Dhe ti i bëri goxha mirë. A me të dashurin Nas Daily. E Nas Daily, po. Unë për mendimin tim këtu ka të drejtë shumë Ermal Mamaçi, sepse shumë të tjerë do thoshin Alina, por që siç e tha dhe ai mund të ishte shumë një tek e saj për kapi diçka dhe donte ta bënte në favorin e saj, siç po e trajtonte edhe në videon e saj. Unë jam Ermalin, sepse ti mund të shikosh Jimmy Fallon, ti mund të shikosh gjithë moderatorët në për botë, ku mund të bëjnë një koment, për shkakun ka bërë Jimmy Fallon mos gaboj me Meghan Markle tani që është princesh, po më parë ka thënë se shiko me të këto këmbë ose që nëse do quhesh ai seksizmi, pse unë nuk e quaj kështu.
Ka qenë një puntatë e Nicole Scherzinger ku ka patur një fustan me dekolte dhe ai nuk e shifte fare në së gjithë kohës, dhe ajo ka thënë, "Ej, jam këtu, jam këtu." Po, është bravo Armalit, prema. Edhe Armendit. Edhe vetulla. Ronela Ajati. We love her, Ronela. Bumi sa ishte të kënga magjike, mendoj unë. Mendoj edhe pse ishte fundi i vitit, arriti ta bënte atë vitin e saj. Kënga magjike ka qenë një augur mjaft i mirë për Ronelën, sepse ti imagjinosh edhe mos e merituar performanca e vitit ose e këngës magjike, sepse gjithmonë ku ka qenë kur ka qenë Ronela, për shembull, vetë pretendente edhe për çmimin e parë, por që kënga ishte me të vërtetë shumë mirë dhe e meritonte. Por që doli edhe në një pozicion mjaft të mirë. Unë mund të kujtoj edhe performancat të tjera të Ronelës. Ti e të hoqë Ronelën. E të hoqë Ronelën. Po të kemë, lërë të flasi gota. Kështu e kemi lëndë të kemi. Qështë si Ronela, të pasin të duam shumë edhe vazhdo kështu sepse... Dhe po filloj Armendi Ronela. E toqë i pare të vitë. Ata një pot. Unë ju them këtë, hynin të pontata e Young Zergës në Fan Day dhe ato i kuptone shumë gjëra. Po, shkruhet Fan Day i ftuar Young Zergës. E drejt. Stresi dhe kejsi kam këto, si fillim do flasim për stresin. Po që të fejmi, po të skrejmi. Po stresi, për nësë një këngë shumë të bukur në kënga magjika. Dua mam. Po, ajo ishte një ndër këngët shumë të bukura. Dite këtë që përveç, ose jo, mos i futem fare këtë se do lidhja me Florë Mumajesin, dhe o zotë nuk e di si kanë punë të atë dy. A janë mi shumë të mirë, okej, se me ndovat më mirë mos e bëj. Për shumë, unë pashë në natën e parë të këngës magjike, Flori doli me një me një iPhone dhe ku lexon të dua mamë. Tani, a i thaj që kështë dhe dedikim për këngën e vetë për mamin, edhe pse ishte tematika ndryshë, po që munda lidhim edhe këtë me stresin, për shumë dhu. Po, ma t'i vdes për bukë shumë lidhjesh. Po, me Casein, mund t'a lidhim? Po, me Casein, di të thejmë që kanë një... Duket që kanë një dashuri me styrët, ndryshë do më thënë si a i bad boy që kemi parë, po që një dashuri shumë madhe edhe me Casein. Vetë Casey ka të reguar dëshuri shumë për vetë dhe stresin. Në dhe që i shkoj pak të erë stresin, sepse sa po e filloj me këmën e mbarë të kënga magjike, përfundoj... Po së shire parë për stresin. Po. Që si ne kemi shumë gjanë se vjen gjithmonë korekt në këta emision. E drejt. MC Kresha. Në fakt, më themi që ka qenë pak i urtë këtë vit, po me bashkëpunimin që erdi me Fifin, bërën Amin, edhe ishte prap një ndër këngët pretendente të kënga magjika, psikopatja imi që ishte kënga që bërën Amin, në komentua shumë dashuruan, kështë të tjerë që në basi u dashuruan, pas e pososhim, po që ishte kjo këngë, po që është e vërtet që gjithë nuk ndalën do të sekunduarja të këngë, edhe karakteristik ishte pikër ishte në si krej isha me zërin e ti të njërë që i dha akoma dhe më shumë, në më të shka të reqë. Bashkë edhe me çantën e ti që gjithë këshu po këpë me këtë çantë. Po, që kishte ka e çantë? Kishte asë që. Kishte për promovimin e firmës të vetë. Po, po, po. Po, do kryoj një brand çanta, se dhe... Unë mendoj që nuk duhet të kishim abit uap, se po kisha... Sëpse ne shikojmë Drake me çanë, ne shikojmë gjithë pa... Ti shikojmë, ne nuk shikojmë, ne thot huaj, ti rrimi. Në Shqipëri, noj si ka delë të kënga magjike mbaj mënd, me një këngë, shooting star, se që ka patur... Me çanë të ka da? Se mbaj mënd, apo thish ka patur një ka puç, edhe unë nga trova unë. Po, mua mirë të shumë kesh kur mëra vesh që MC Kresha ka dhe një deklarat që do të shkoputet nga muzika. Dhe më ndo vinë një moment, ka dhe që të dedikohen... Presim nga të gjithë. Familje, se këshu... Mos e bëjnë... Po prit njerës do gjej një dashur, pas e do fejohen, pas taj do shkoputet. Do i bënja dhre kën nga saj. E fundi dhe mbyllim, Armen, shku që biri shkurt. Sara Hoxha dhe Ledion Liqo, një ndër martesat më të komentuara, dasma e viti do thoshtë shumë e shumë, edhe të shumë të tjerë do veçonin dhe këtë tjetër. Po që vërtet ka qënë një vit mjafti mirë, dhe sidomos videot që shpërndan dhe Lori Hoxha kanë qënë ashtë emocionuese, për shumë aji momenti ku Sara eci vetëm në altar, po që nuk ishte vetëm në një mënyrë tjetër, ishte vërtet shumë emocionuese. Të shia një qift e kësa kishin edhe djallin e tyre të vogël, që ishte aji dëshmitari martesës të tyre, ishte vërtet shumë bukur. Po, ishte më shumë grumbullaj kuriozitetit se po i mbanin ato fotot edhe video, ta është diskrete, dhe i sa i ndorën, pas ta, më shumë shumë më bë kur s'kishin dalë akoma, së sa kur dollë. Ju themi faleminderit, sëpse në soli edhe në disa copë za Luana dhe Krenari, dhe Lorin me Visen. Ishtë një nga qift, dy qifte që të gjithë nuk i dinim në thonjë, sa që të gjithë i dinim, po që i pa mbash. Mirë, kemi akoma personajën për të diskutuar, por në pjesën tjetër. Është Rada Megit për të thjedhur një personazh për të komentuar vitin e personazhit.
Para se të ledojmë me gecët, të them dy fjallë për Elenën Ferreira, në që ka qënë vitë i saj, okej, vazhdoj. Po, gjonim të një edhe. Po, të në cikemi kohë kë? Gjiko. Gjiki, gjiki. Me sfidën e huazua një qik. Përveç sfidës dhe me thënë që u komentua, aj shumë ajo kënga shpërqyra, aj shumë kërcet në gjdo klap të Tiranës edhe më tutje, e dashurim gjitha të këngë. Komentua edhe sepse u bë baba, u martua, u bë baba, edhe këshu që do përnin gjithë lajmet për Gjikon, ka njëshën projekte muzikore, ka njëshën një vit të jashtë zakonë, që projekte shumë të mira, lajme shumë të ëmbla dhe shumë të dëzueshme për të, që do mos me backlavën e Trintit, Trinti, Gjiki, Fatme e ka shumë qefë të këngë. Me së drejtë e një. Alban Skënderaj, idhu i Irini Meqës, që ndërkoj është prishur pak zemra, nuk e ditë se... Alban Skënderaj, një vit i eshtër për mendimin tim, ose nuk e ditë se më ka dhënë... Ua, kësë është deficit. Mo nuk më ka dhënë... Ka, o bëri kontekin, mo. Po, mimi, bravo i qofë, nuk e di. Ose unë iku shumë... Në të që ka me projekte, mo që kanë qenë në të një të njënë, kanë qenë shumë të njash. Ka që të bërë një kalendar nuk do? Êshtë një artist mjafti mirë, po që nuk ka bërë buj. Unë ti të themë këtë gjë. Oke, le të flasë fatë për artistën e se të përkërru. Njëmre, ka bërë këngë pa fund, ka bërë produksion e shumë mira, nuk ka pushuar asë një sekundë, nuk është duke 6 muaj dhe këthejt një muaj. Ka që një ndër artistët kryesor që ka kënduar të Color Day Festival, ka që një vetëmi që mbushi një salë të tërë, këndoj live, soli këngët e ti në version akustik, ku njërës të tjo duartë rëki të bongritë në këngë për 3 metra dhe zitë dhe nuk gjej do të bilet. Të duke në pak to, më falë për këto më duke në më të rëndësishme se sa një live u martua, u fejua, u pus, u kapmat, u vesh, u gjvesh. Publiku shqiptar është mësuar me Albanin që e ka aty, edhe nuk i... Njësë nuk i duket me rëndësishëm, po e kanë gjithmonë aty, a i është gjithmonë duke sillë projekte, edhe një janë mësuar e se Albani dhe sillë dhe qka gjithmonë. E kuptoj, po kur ne na duhet, jemi ngusht dhe duhet përmëndim një artist të vërtet, ne gjithë piketojmë Albanin. Êshtë e vërtet, është e vërtet. Dëgjo, unë po themë se si ishte ky vit, ishte i zhurmshëm apo jo për Albanin, dhe unë ditë themë që nuk ishte i zhurmshëm. A i mund të këtë plotësuar disa pika shumë të rëndësishme për karierën e ti. Albani nuk është produkë shumë bizi. Êshtë e vërtet, është arë. Albani dhe vazhdem të këtë tjetër. Jo, po dishe dhe mund zhjemi. Po, vazhdojmë, se unë kam të drejtë të mija. Albani që këtë akoma, mërë vesh një gjë këshu. Se ti këtë mërzishme për Albanin prapë. Që do lërgojë. Që për disa ku nuk do japim më koncertë në Tiranë. Për një periudhë kohë... Unë e kam një ekskluzive për këtë, për nuk doa të them. Doa të regoj pastaj se si është kjo historie. Ja, në gjerët të në këtu. Rita Ora... Mendojmë që na u shduk Rita Ora... Lërët të për Rita Ora... Mendojmë që na u shduk Rita Ora për ca kohë, për që na u rukëthejmë albumin e rish, i të gjojmë ato këngët e Ritës... Nga në gjesi... E dherë kur dalim nga këpunë... On Replay është me të vërtet album shumë i mirë dhe këngët janë shumë të mirë, gjitha nuk dalon do të mirë, cila mund të jetë më pak e mirë se të tjerat. Kulmoj me performancën e sajtë kë Victoria's Secret që u bëm akoma dhe më shumë kërnarë sepse ishte bashkë me Bebe Rexha. Që i përqeu shumë. Edhe pam dy shqiptare të Victoria's Secret që nuk e mëndonim, disa vite më pare së nuk e mëndonim një gjëtë tjilë. E kështë mund temi që është edhe viti Rita Ora. Disa detajet e performanca Rita Orës të Victoria's Secret. Për shumë dhe ne të kinë live kemë edhur një video që në të vërtet nuk u shfaq asnjerë në ekranin... Me një veshë tjetër. U shfaq me një veshë tjetër dhe të pak tishin ata që e vunë këtë rekë të detaj. I thanë në falë, por nëse kemi parë Rita Orën kështu. Po ishte veshë në backstage ashtu? U doli me atë fustanin e matë. Dhe me kishte badin dhe kishte dhe një fustan. Të këtë video që bëri u bë virale me Bella Hadid, ajo ishte me bikini, Loredana dhe Mozik. Viti mirë. Po, një vit, unë ditë të theme dhe këtë gjë që këtë ditë të theme kam thë njëmi herë edhe këtë ditë të theme. Pa thuj e njëmi e njëherë se s'pojme. Loredana, për mendimin tim, është një ndër personajët më me influencë shqiptarë. Si do mos rritë sociale. Po, shumë nuk ka një personaj shqiptarë që i shkon një video 3 milion views, po kasim shqiptarë. Po që mund të themi që ka një pjesë të mirë nga fansa Gjermane dhe që këshu përzjet të ishë. Njëse Loredana ka qënë mi influencë në Instagram dhe parë, se të po është e personajë që këtë dalë dhe një tjetë. Po, ishte Instagramer, do, thëmë këta personajët që janë të famshëm nga Instagrami, duke patur një talenta, po dhe thjeshtë janë të famshëm. Por duhet të themi që tashme Loredana dhe Mozik janë bërë prinder, me Hanën e Vogël që është me famshme se shumë mica e personajëve vip në Shqiptarë. Ta po i hapur Instagramin, në shkoj janë 120 ca... Po, ka ti 200 këta, ne? O, zotë... Qarë thua? Po, ka i si dhe ka vetëm një foto, të dorë se foto që kështë. 2.
Po që urime, urime, urime qifti, edhe Hana. Qënësila, mirë të zaj. Tani, mund të themi që s'ka patur shumë projekte, apo... Po, së është impenjuar me... Po, dhe... Qika ka shën një ndërhitet, po, ishte një ndërhitet, po, përveç asaj, do me thënë, nuk është se ka patur shumë projekte, po, mi shita të... Njëtë, si që pëthoja edhe unë për Albanin, po, që Fatma hyri dhe kundrështoj dhe me Misha me Forcë dhe gjendatë... Jo, për jo, të kisha kundrështuar me Misha me Forcë, në ti ishe në një planet tjetër, tani... Jo, në të kisha filluar unë për nejë, se nuk është... Do me thënë, erdi me Qika Qika, që ishte bashkëpunim me Ardian Bujupin, kur ishte 7 zanë, pas e ju dedikua totalisht bebit, edhe shumë të në kohës prapi kemi komentuar në përmedia për 7 zanë edhe për bebin, kështu që artistikisht nuk mund të themi se ishte viti i saj, po prapë se prapë nuk i është larguar këtyre titujve rrëz, po që ti e duam shumë edhe. Yes, of course. Unë do thoja që duhet të nisim edhe me ndë një koment pak sa jo ka që pozitiv sa që flasim, por si mund të rionë të them diçka negative për Era i Strefin, që dhe duha aqë shumë dhe më të. Po, që ka të diçka negative për Era i Strefin? Me vërte? Po, që e kemi diskutuar në bashkë. Për shumë mund të them të gjëshë Era i Strefi duhet të ketë një menaxhim shumë më të mirë dhe jo, nuk është në nivelin e durë menaxhimi saj. Okej, shkoj në World Cup, po më falë ti nuk po i promovon këngët. Gjë që është një ndër artistet më me influencë në Ultra Music. A, po. është e dyta me shikuar në Ultra Music. Okej, tani e treta sepse vetja ja, dhe me Tukosita ja kaloj. Po që është e treta në Ultra Music dhe nuk po bëjë një promovim. Vetëm talenti dhe forca e Erës. Mendojmë që World Cup do ishte kështu trampolin për ta çuar akoma më shumë në dëbën të namin dhe nuk ndodhi kjo, do më thonë zbem pas World Cup edhe për këtë na vjen shumë. Ne me si presim bashkëpunimin e saj me Nora i Strefi. Me të drejtën unë jam shumë kurioze. Armendi e ka zbuluar atë bashkëpunimin. Po, dhe ruan të ta bën të live dhe ja bën të tjerës. Dhe pastaj thoshte mos do më hedhin në gjyqje. Jo, ka qenë tjetër. Joana Vjolca. Kjo vajza bën namin dhe në shpëton gjithmonë me lajme. Ndryshon vetëm ngjyrën e flokëve dhe komentot. I bën brune, komentot. I bën të kuqe, komentot. Sot i kishte prerë, i kishte bërë të shkurtra dhe platin, prapo komentua, po qakonin shumë pikë në gjestë të lajme. Ska gjë. Që që është një vajzat me shumë influencë në showbiznin shqiptar, edhe nuk e di që farë të themë, do më thëmë për Luanë, shpresoj që të shkoj edhe 2019 apo aq mirë, ta shdo vit tjetër. Edhe ne jurojmë shumë suksese. Kush është? Enca! Yes, që që qira Armendit! Enca, një ndër personajët më të komentuar, vazhdojnë t'je sepse është edhe vajza me më shumë më në Instagram, që është gati 2 milion. Është edhe para që i ka bërë miliona në Instagram. Mbani mund, nuk e dini se e keni dëgjuar intervjisën e saj që bëri namin për deklaratat me Noizin, që tha unë, e dje se kisha një mik, por tani kuptova që edhe atë mik nuk e kisha. Madje të regoj që ajo ka qënë ajo e para që e ka bërë Noizin me 100 kë, por nuk vlenë të themi këto gjëra. Në vërte? Po. Sëpse e nëse aso kohë ka patru 500 kë dhe të kishe 500 min djekës, do të thoshtë shumë. Bow Down, vazhdojnë tjetë një ndërkëngët më të dëgjuarë të Encës. A e këtë donë Encën për koncertën? Apo më pëlqen, po thoi edhe. Kënga e fundit me Don Finam, Kujt po e han, ajo pati një sukses vërtet madh. Vazhdojnë të këndoj edhe Bow Down në koncerte, si që bënë edhe Noizi. Sepse për irë të vërtetës është kënga e tyra me dëgjuar. Madje fansët tashmë kanë hedhur edhe video në YouTube dhe kanë mbi 2 milion vetëm ajo video nga fansët. A lësh Armeni të flasi për Encën? 2020 në baron. E hoqën atë videon? Videoklipim duke të e kanë. Jepë Noizi. Albinako. Tani, do të themin që kjo lidhje Albinakos me Alba Hoxhën ka bërë xhiron e ri, çdo ditë ka nga një gjë për ata të për të thënë. Qoftë në një koment që mund të bëjë Albinako te fotot e Alba Hoxhës, qoftë çai kthen ajo përgjigje, çdo gjë komentohet edhe ka gjithë ditën që aludohen për lidhjen e tyre. Pra, përpos faktit që vetëm për lidhjen me Alba Hoxhën, Albi nuk është për folur, këtë do të thoja. Mund të zgjidhim diçka për shpejt e shpejt. Të zgjidhim pa. Po. Mund të jetë fundit se ka shkuar. Fundit, okay. Atë pra të marrim dy dhe unë një Megi. Dafina Zeqiri. Atë Dafi është një bish e vërtet. Qoftë edhe në performanca live, që ne kemi ndjekur si staff dhe ajo ka qenë super wow. Po që miqësia me Ledrin u komentua së fundmi pas këngës me Tajnën, sepse ajo kështë aje dhe kënga e re Dafi do këtë alo. Po që Dafina ka patur një vit
të suksesshëm, por që presim që 2019-a të jetë akoma më suksesshme. Në fakt e ka premtuar në thonjë za këtë gjë, ka qenë duke bërë projekte muzikore, është duke i përgatitur ato dhe madje në përstorit e saj thotë që ka gati shumë këngë që mezi pret që t'i lançojë për publikun. Edhe kështu që presim në 2019-a të jetë ai boom i saj. Okay. Edhe me bashkëpunimin me Noizën, po tani presim akoma më shumë. Kan mbetur diku te 1 2 3 4 5 10 artist. Kam një ide, këto artistë do t'i komentoni në një live tek inlive.al. Megjithëse këtu na mbaroi koha te limitimi. Jeni dakord? Dakord. Okej. Okay. Faleminderit shumë që ishit me mua, dhe që jeni me mua dhe vit të mbarë të bukur shumë. 2019 atje dhe jona. Okej, okay, ka përfunduar kështu edhe puntata e dytë e Fan Day për 2019, po shumë shumë të tjera na presin, kështu që e vetmja zgjidhje e kësaj situate është që ne të qëndrojmë njëri tjetrin nga ajo të premte në 15.2.00. Po qëndrojmë për 24 orë të tëra me njëri tjetrin në botën virtuale, në rrjetet tona sociale, në Facebook, në Instagram, në Twitter, në kanalin tonë YouTube dhe në websajtin info.al, ndërkohë presim që në këtë 2019 të jemi akoma më shumë miq në inlive.al për të marrë doza të mira energjie pozitive edhe të me edhe dashuri e të tjerë të tjerë të tjerë. Mos harroni që përditshmërinë tuaj do të jetë patjetër Gigabitnet për t'ju dhënë energji më shumë, adrenalinë më shumë dhe qejf më shumë. Edhe duke luajtur lojra elektronike, edhe duke shkarkuar filma, edhe duke dërguar video pa çkasën distanca të larta, po duke bërë çdo lloj gjëje tjetër që ta ofron në fund të ditës Vodafone Albania, edhe duke e bërë çdo ditë më emocionuese me thirrje dhoj edhe të ardhmen, akoma dhe më emocionuese dhe ne jemi të gjithë gati për këtë të fundit. Kështu që nuk kam gjë tjetër të rëndësishme për të, jam e sigurt që jemi zgjatur mjaftueshëm sot edhe me Nikon, edhe me Armendin, edhe me Megën, kështu që nuk do zgjatem unë në fund. Miru pafshim, ju përqafojm edhe duroni dashuri. What you waiting for? Thought it over and decided tonight is your night.